Pavërësisht temperaturave pram verore, sot zyrtarisht ka njësur sezoni në ngrohjes për shfrytëzuesit e lidur në sistemin e ngrohjes qëndrore në Shkop. Përja shtim do tjetë Komuna e Karposhit, ku sezoni ngrohjes në shkolla do të njës në një nëntor. Nga elektranat e maqëtonisë e veriu të thonë se Komuna ka kërkuar shtyri e në njësjes ngrohjes. Si pas informacioneve, bëhet fjale për 8 shkolla në teritorin e Karposhit. Kreu i Karposhit, Stefqe Akimovski, i ka bërë tirje qeveris që të imbuloj shpenzimet e ngrohjes për shkollat, pasi si pas ti, pushteti lokal nuk është i obliguar të bëj këtë. Ministri Arsimit e Vesna Janevska tha se dikasteri që ajo drejton, tashme i ka paguar blok dotacionet e ndaj komunave, që përfshin edhe pagesën e faturave të ngrohjes për shkollat. Zobrëzveni... Ministri Arsimit u je për blok dotacion e komunave, Blok dotacionetua kemi paguar komunave dhe nuk kemi qfar të japim shtes. Dhe tyre kryetarëve të komunave dhe drejtorëve të shkollave është se si do të organizohen për të realizuar jo vetëm sezonin e ngrojes, por gjdoj gjithë tjetër jetë që duhet. Pavarësisht që e ka dërguar në Ministrinë e Arsimit, nuk është qështje që duhet drejtuar në Ministrinë e Arsimit prese që të gjitha shkollat të ke ngroje qëndrore sepse pa ngroje është e pa mundur të mësohet. Pesoj që i komunës i cili është shumë jaftë do të gjej një mënyrë për të ngrohur shkollat. Përveç shkollave të karposhit, si pas njoftimit e MVS, në ngrohje nuk do të kete dhe në 117 objekte, ku ende nuk janë siguruar kushtet e nevojshme. Sezoni ngrohje së do zgjase dheri në 15 prill të vitit ardhshëm, me mundësi vazhdimje dhe për 15 dit të tjera vërësishtën nga temperaturat. Si pas Komisionit e Regulator të Energjetikës gjatë sezonit e ngrohjes, furnizuesi është i obliguar të sigurojnë ngrohje nga ura 6 të mëngjesit dheri në ura 22. Me gjithë të, nga temperaturët, përkasishtën nësa ato janë të larta, ngrohja grohja për të vazhduar nëse temperatura të ule në, në 15 gradë Celsius. Në sistemin e ngrojes qëndrore të emëvës, janë të lidhur rrëthe 63.000 shfrytëzues.